Tre persona u plagosën mes ditën e kësaj të njëjtë në autostradën Lushnjë-Rogozhin. Ngjarja ndodhi në afërsitë të rreth rrotullimit të Grabianit, ku një automjet tip Opel u përplas me trafik ndarsen dhe më pas doli nga rruga. Si pasoj e goditje së fort, mjeti u përmbys, ndërsa u plagosën shoferja dhe dy pasagjerët, të cilët u dërguan me urgjencë drejt spitalit për ndihmë mjekësore. Shkak për aksidentin dyshohet se u bë një manovër e gabuar e drejtueses gjatë tentativës së parakalimit. Edhe në Vlorë, një person që po lëviste me motor u plagos rënd pasi u përplas nga një makinë tip Benz.